Arrit marrëveshja LSDM-së BDI për qeverinë, Ali Ahmeti harroi kryeministrin shqiptar. Koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa vlerëson se kjo qeveri është jo legjitime. Qeveria zgjodhi modelin online të mësimit me përjashtim të 3 klasave të para. Sërish do të ketë protesta kundër vendimit për shtrejtimin e energjisë elektrike, këtë ratë pritet që të blokohen disa rrugë. Qeveria ka marrë disa vendime të reja rreth çështjes së pandemisë në vend, shkurtohet koha e izolimit, bëhet 10 ditë për personat asimptomatik. Të ndruar shikues, përshëndetje dhe mirë se takohemi sërish. Kësaj radhe me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja dhe kuptohet në vazhdim do flasim më gjërësisht rreth informacioneve të cilat i paralajmëruam. Është arritur marrëveshja ndërmjet LSDM-së dhe BDI-s për formimin e qeverisë së re të vendit. Kryeministër me mandat 4 vjeçar do të jetë Zoran Zaev, kryetari i LSDM-së. Mandatin 4 vjeçar e theksoi disa herë kreu LSDM-së gjatë paraqitjes së tij para gazetarëve, ndërkohë që Ali Ahmeti gjatë kësaj konference u përpoq që të anashkaloj faktin se nuk mbajti premtimin për ta bërë Naser Zyberin kryeministër të vendit, e që ishte premtimi kryesor i Bashkimit Demokratik për Integrim në zgjedhjet e fundit parlamentare. Kryetari i BDI Ali Ahmeti harron premtimin për kryeministrin shqiptar. Si pas marveshjes arritur për koalicion qeveritar në termjet LSDM-s dhe BDI-s, kryeministër me mandat të plot për 4 vjet, do të jetë ish kryeministri dhe lideri LSDM-s Zoran Zaev. Dozvolete, vova prilika da vi predstava. Më lejoni në këtë rast të ju prezantoj një pjesë të parimeve mbi cilat bazohet marveshja për koalicion për qeveri të re që do të udheq unë si kryeministri i saj në mandat të plot 4 vjeçar. Duke u thirrur në deklaratat e mëparshme të Ahmetit që thirej në kanun e tradit, gazetarët i kujtuan Ahmetit se në bazë të kanunit dhe traditës, besa e dhënë duhet të mbahet dhe pyetën atë se si do të arsyetoj para shqiptarve këtë marrëveshje pa kryeministër shqiptar. Ahmeti zgjodhi që për këtë pyetje të mos përgjigjet dhe ja dha hapësirën Zaevit që të arsyetohet. Pyetja para është për ju, zotëri Ahmeti. Brifingu për gazetarë thatë që qeveri hiot, si pas kanunit dhe traditës, qeveri ose në shtëpi hiot kadera jo kadritarja, si pas kanunit dhe traditës, fjale adhan dhe besa publike duhet në batë. Qëka do t'ju thoni shqiptarëve që ke premtuat kryeministër shqiptar, e në bas të asaj që e tha zotri Zaevaj dojet 4 vjetë. Si arsjetoni këtë marveqë? Që za gëspënit Ahmeti, za vasim më mbrugë prashës? Ja, duhet të përgjigjet. Për këtë jemë. Prejtë këtë më bashkë izjave, rekord dhe ka së përrejtë kodët, ka avansë këtë së përrejtë desën. Së përlasë omi, ke u dada më përzlëshimi, jetë pa ke më është tipo. E Zaev sqaroi se mirësi së BDI-s për ta pranuar marrëveshjen, ja kthen me mirësi 100 ditë kryeministër shqiptar në vend të qeverisë teknike. Demokratska Unia za Integracija pokaza golemina i dobles. BDI tregoi madhështi dhe mirësi për shkak të armërisë të gjithë qytetarëve të shtetit. Sipas kësaj mirësie, është vendosur që unë ta kem deri në bisedime me partnerët me mbështetje të BDI-s të jem kryeministri i qeverisë me mandat të plot 4 vjeçar. Duhet të theksoj se një pjesë e marrëveshjes është heqja e qeverisë teknike, ministrat teknik dhe kryeministër teknik. Në një marrëveshje të tillë, për shkak të mirësisë së BDI-s tregova mirësi që të gjitha partitë politike për 100 ditë para zgjedhjeve të jenë të barabarta me kryetarët që do të jenë në partitë politike. Qeveria teknike është hequr, kryeministri teknik është hequr, ku në ato 100 ditë me propozim BDI-s do të vendoset kryeministri që do t'i udhëheqë 100 ditët e fundit të mandatit të rregullt. Për Ahmetin edhe 100 ditë kryeministër shqiptar janë të mjaftueshme. Ai e përshëndeti guximin e Zaevit për këtë gjë, ndërsa derisa çështja e kryeministrit shqiptar ishte premtimi vetëm i BDI-s gjatë fushatës, sot tha se kjo çështje ka qenë dhe mbetet vetëm një porosi për afrim dhe marrje të përgjegjësive nga komuniteti shqiptar. Çështja e kryeministrit ka qenë dhe mbetet një porosi që i afron dhe marrin përgjegjësi komuniteti shqiptar që të kemi një republikë më të fortë dhe më të qëndrueshme
me qytetar të bashku. Duhet përshëndetur edhe guximi i Zotit Zaev që për herë të parë në këtë vend 100 ditë do të jetë një shqiptar i propozuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kryeministër të vendit. Ahmeti vlerëson se qëllimi është arritur. Mendoj që qëllimi është arrit për të dhënë porosi tek qytetarët e Republikës së Maqedonisë. S'do të thotë tani më nuk kemi arrit të hecim një hap përpara në drejtim të forcimit të mirëbesimit mes komunitetit. Kjo marrëveshje për t'u kompletuar duhet të kalojë nëpër organet udhëhecëse të dyja partive. Ali Ahmeti pranoi të hyrë në qeveri me Zoran Zaevin kryeministër edhe pse fushatën zgjedhore bazoi mbi premtimin se do ta bëjë Naser Zyberin kryeministër. Të ndjekim kroniken me premtimet e përsëritura të Ahmetit për kryeministrin shqiptar. E gjithë fushata para zgjedhore e Bashkimit Demokratik për Integrim ishte bazuar mbi kryeministrin shqiptar. Ali Ahmeti e nisi dhe përfundoi fushatën me kryeministrin shqiptar. Fushatën e nisi me një ëndër për kryeministrin dhe edhe pse i fitoi zgjedhjet në bazë të kësaj ëndre për shqiptarët, Ahmeti sot hyri në qeveri pa kryeministrin shqiptar dhe ëndra mbeti vetëm ëndër. Që ky vend mund të drejtohet, po edhe mund të menaxhohet shumë mirë e mirë edhe nga një shqiptar. Kandidatin ton, kryeministrin e parë shqiptar, zotin Naser Zyberi, kandidat i cili do na përfaqësoj në të gjitha debatet dhe fushat si yni. Zoti Zyberi, kohën për kryeministër shqiptar dhe Naser Zyberin për kryeministër, Ahmeti shfrytëzoi në çdo tubim parazgjedhor dhe në çdo emision televiziv. Madje ai shprehi i sigurt për këtë. Disa mund ta quajnë këtë ide të paralizueshme. Disa mund edhe ta përqeshin besimin tonë në realizimin e ëndrrës së shumë shqiptarëve. Kjo, megjithatë, është diçka e mirë, për shkak se kur të mohohet ëndra, të bën që të punosh akoma më shumë për ta realizuar. Dhe ju personalisht besoni që mund të ketë një kryeministër shqiptar teorikisht po flas? Jo që besoj. Por do bëhet. Si do bëhet? Po do bëhet, sepse Ahmeti bëri thirrje të gjitha partive shqiptare që ta mbështesin për kryeministrin shqiptar dhe edhe pse mori mbështetjen e tyre, kur erdhi puna për të hyrë në qeveri, Ahmeti vet hoqi dorë nga kryeministri shqiptar dhe Naser Zyberi dhe i harroi kanunet dhe traditat për cilat fliste gjatë fushatës. Kjo është një thirrje për të gjithë partitë shqiptare dhe të gjithë qytetarë shqiptar dhe të tjerët për të mbështetur kauzën shqiptare e cila është më e madhe se të gjithë ne. Tani është koha për të shkruar së bashku historinë. Nuk është thjesht një ëndër, është shansi ynë të ndërtojmë një shoqëri të re. Kjo nuk është hera e parë që Ali Ahmeti mashtron shqiptarët. Me ëndra, me premtime dhe me kanune, ai ka qëndruar në pushtet dy dekada. Koalicion e Lanca për Shqiptarët dhe Alternativa vlerëson se qeveria LSDM BDI është mashtruese dhe jo legjitime. Ky koalicion njoftoi se prej nesër do të jetë në ofenziv që me gjitha mjetet demokratike ta kthejnë demokracinë dhe të ndalin manipulimin. Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa vlerëson se kjo qeveri është mashtruese dhe jo legjitime. Për ta, kjo qeveri nuk meriton asnjë respekt politik dhe si e tillë do të ketë përballë 12 deputet dhe një popull që nuk do të lejojnë mashtrimin dhe uzurpimin e vullnetit politik. E para, është mashtruese sepse të dyja palët i kanë mashtruar rënd qytetarët dhe e dyta, është jo legjitime sepse për partner ka një parti që ka grabitur forcërisht dhe me manipulime vullnetin politik të shqiptarëve. Së pari, ka mashtruar BDI-a, e cila sot e ka shkelur me të dyja këmbët premtimin e vetëm parazgjedhor për kryeministër shqiptar, dhe së dyti, ka mashtruar LSDM-ja, e cila parazgjedhjeve thoshte se në asnjë mënyrë nuk do të bëj koalicion me BDI-n.
Koalicioni Alianca për Shqiptar dhe Alternativa thonë se prej nesër do t'jenë në ofenziv që me të gjitha mjetet demokratike ta kthejnë demokracin, ta ndalin manipulimin me vullnetin politik edhe ta ndalojnë mashtrimin që si shton ata si ves i keq i rrim mbi kokë një vendi aspirant për Bashkimin Evropian. Pas këti mega mashtrimi, që përtej turpit në aspekt moralit që duron vetëm fytyra e tyre, koalicioni konstaton se në Maqedoninë e Veriut kemi të bëjmë me një kast politike që nesër do t'jetë qeveri, e cila do sundoj pa asnjë parim, por e udhëhequr vetëm nga interesat të ngushta biznesore, klanore dhe familjare. Në kontekst të kësaj, ata theksojnë se duhet bërë betejë për demokracinë të një mende dhe në vendin tonë, si dhe duke u kujdesur që qytetarët të mos mashtrojnë përsëri. Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa premton se do të jetë mbrojtësi dhe ushtari i paepur kundrejt kësaj qeverie jo legjitime dhe mashtruese. Qeveria ka marrë disa vendime në lidhje me fillimin e procesit mësimor. Ministrat Ademi dhe Filipçe thanë se autoritetet rekomandojnë se shkollat fillojnë pra me mësim online, por me dy përjashtime. Njëri përjashtim është për fëmijët prej klasës së parë deri në klasën e tretë dhe kjo duke pasur parasysh se tek fëmijët më të vegjël është shumë më vogël mundësia për të prekur nga koronavirusi. Nëzënësi duhet të kthejnë në shkolla, por ne duhet të jemi maksimalisht të vëmendshëm që të ulet reziku për përhapje të virusit. Kështu ta ministri shëndetësis Venko Filipçe në konferencën për Shtyp, a i tha se procesi arsimor është shumë i rëndësishëm, por se nuk duhet lën anash edhe aspekti shëndetësor. Rekomandimi jonë është që shkollat të fillojnë me mësim online me dy përjashtime. Njëri për fëmijët prej klasës së parë deri në klasën e tretë dhe kjo duke pasur parasysh se tek fëmijët më të vogël incidenca është shumë më e vogël, diku 3.4% dhe kanë shumë fotografi të lehtë ose praktikisht bartë simptomatik. Por me kërkesë të prindërit fëmijët prej klasës së parë deri të tretë, fëmijët mund të ndjekin mësimin online. Ministri Arsimit Arber Ademi tha se përjashtimi i dytë do të jetë në rajonet edhe shkollat ku ka numër më të vogël të nxënësve në klasat, në përputhshmëri me gjendjen epidemiologjike. Mësimi të organizohet me prezencë fizike. Në ato shkolla ku ka një numër të vogël të paraleleve dhe një numër të vogël nxënësish në kuadër të paraleleve, varësisht gjendjes epidemiologjike, të kemi mundësin që të organizohet procesi arsimor me pjesëmarrje fizike dhe për këtë komunët do duhet të drejtohen deri tek Ministria Arsimit dhe Shkencës me çka do duhet të prezentojnë të gjitha të dhëna të lidhur me kushtet në shkollat përkatëse me kërkesën për lejim të mësimit me prezencë fizike dhe pastaj një kërkesë e tillë do të shqyrtohet nga ana jonë dhe nga Ministria Shëndetësisë që më pastaj në nivel të qeverisë të lejohet një gjë e tillë, një mënyrë e tillë organizimit të proceset arsimor dhe sigurisht këtu edhe për këtë mënyrë të organizimit të proceset arsimor kërkohet të pëlqimi i prindërve që t'u lejojnë fëmijëve të tyre për të ndjekur procesin arsimor me pjesëmarrje fizike. Ademi tha se po punohet në krijimin e një platforme të vetme nacionale, e cila do të jetë në funksion të gjithë shkollave për të organizuar mësimin nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Kryetari i komunës Gazibabës, Boris Gjorgjevski, njoftoi se të gjitha shkollat e kësaj komuni janë të gatshme të zhvillojnë të dy modelet e procesit mësimor, ato online dhe me prezencë fizike. Pas inspektimit të gjitha shkollave fillore, i theksoi se të 11 shkollat fillore në këtë komunë janë gati për fillimin e vitit të ri shkollor. Platformat e mësimit elektronik janë gati dhe tashmë janë duke ngarkuar në faqet e internetit të shkollës. Përgatitjet për prezent fizik janë gjithashtu në fazat përfundimtare. Përmes udhëzimeve të përbashkëta, rekomandimeve dhe këshillave, kemi bërë një strategji të mirë me ekipin tim, drejtorët dhe ekspertët e kësaj fushe, si të veprohet nga një shtatori, pavarësisht modelit mësimor, me një qëllim të vetëm, një fillim të sigurt për vitin shkollor. Shkollat fillore në komunën e Gazibabës janë të gatshme për një fillim të sigurt të vitit shkollor. Ndërka që Shqipëria ka vendosur që t'i hapë shkollat më 15 shtator njëjtë si viteve të kaluara, Ministri Arsimit Besa Shahini dhe ajo Shëndetësisë Ogerta Manastiliu në një dalje të përbashkët theksuan se shkollat do t'hapen në shtator, pavarësisht situatës së pandemisë në vend. Shahini tha se në ato klasat arsimit para universitar, ku ka shumë nxënës, mësimi do zhvillohet me turne.
Ne duam t'i hapim shkollat për gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar, por sipas specifikave që kanë shkollat. Në shkollat që kanë pak nxënës, mësimi do të vijë normalisht, në shkollat me më shumë nxënës, mësimi do të bëhet me turne, duke i ndarë nxënësit në grupe të vogla në mënyrë që të ruhet distancimi mes tyre. Ndërsa Manasiliu deklaroi se parakusht është që të ruhet higjiena dhe zbatohen masat anti-COVID-19. Sërish paralajmëron protesta kundër shtrejtimit të energjisë elektrike. Protesta radhës është paralajmëruar për të premten më 21 gusht, ndërsa është paralajmëruar se do të radikalizohen masat duke përfshirë bllokimin e dy rrugëve në qendër të Shkupit. Përfaqësuesit e këshillit organizativ të protestave kundër vendimit për rritje të çmimit të energjisë elektrike Shkup, nëpërmjet një thirrjeje publike në rrjetin social Facebook, njoftuan se si rezultati i asaj që as Komisioni Rregullator i Energjetikës e as Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk ju përgjigjen kërkesave të qytetarëve, në bashkëpunim me sindikata tjera do të vazhdojnë me protestat paqësorë kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Por kësaj radhe pa fjalime, por me bllokime të rrugëve edhe ato me modelin 2 nga 2, 4 nga 4 e të tjerë. Gjegjësisht 2 rrugë nga 2 orë, 4 rrugë nga 4 orë çdo javë. Sa i përket kësaj jave, paralajmëruan se ditën e premte më datë 21 gusht do të realizohet protesta e radhës. Të nderuar qytetar, duke patur parasysh se Komisioni Rregullator për Energjetik dhe Qeveria e Maqedonisë së Veriut deri sot nuk u përgjigjen kërkesave qytetare, Këshilli protestues Shkup i mbështetur nga Sindikata e Policisë, Sindikata Arsimit, Konfederata e Sindikatave të Republikës së Maqedonisë së Veriut, si dhe shoqata të tjera qytetare dhe organizata jo qeveritare vendosën që të vazhdojnë me protesta paqësorë kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike, por kësaj radhe pa fjalime, por me bllokime të rrugëve, edhe atë me modelin 2 nga 2. 4 nga 4 e tjerë, gjithsisht, 2 rrugë nga 2 orë, 4 rrugë nga 4 orë çdo javë. Sa i përket kësaj jave, ditën e premte, me datë 21 gusht 2020, nga ora 14 deri në orën 16, do të bllokohen rrugët e Mavrovasja dhe Pallati i Gjyqit, si dhot kryqit e Paloma Bianca Rekord. Për ndryshe në disa qytete paralelisht ditë më parë, qytetarët protestuan kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Protestat e para u mbajtën më 6 gusht, ndërsa të dytat më 14 gusht, në të cilat qytetarët të revoltuar paraqitën kërkesat e tyre të cilat ishin. Komisioni Rregullator i Energjetikës të shfuqizoi menjëherë vendimin për rritjen e çmimit të energjisë elektrike prej 7.4% dhe të ul çmimin e rrymës për konsumatorët për 46%. Qeveria të ulë TVSH-n për energji elektrike nga 18% në 5%. Qeveria të eliminoi monopolin e shërbimeve të kompanisë EVN, duke e shkëputur kontratën për t'i dhënë fund sjelljes së tyre jo korrekte dhe jo njerëzore ndaj konsumatorëve, të nacionalizoi rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike dhe të krijoi politika lehtësuese për të falur borxhin ndaj kompanive energjetike të rasteve sociale në vend. Kuvendi i Republikës të suprimoi Komisionin Rregullator për Energjetik, sepse ky organ i shërben vetëm apetiteve të larta të grupeve të biznesit dhe korporatave që dëmtojnë mjaft rënd gjepin e qytetarëve të varfër të vendit tonë. Kuvendi i Republikës të krijoi një trup të pavarur në shërbim të qytetarëve që do të ketë si mision cilësinë e shërbimeve të kompanive energjetike. Të hetoj e të adresoj të gjitha ankesat e qytetarëve ndaj këtyre dhe korporatave të ngjashme zhvatase si këto. Ti anuloj kamatat e qytetarëve, ti mbroj konsumatorët nga skemat e kamatave që u ngarkohen qytetarëve e të tjerë. Nga Këshilli protestues Shkup njoftojnë se ditën e premte më 21 gusht, marshi protestues do të nisë nga Çajçanja, Jaja Pash, deri tek udhkryqi tek Mavrovasja, si dhe nga Parku i Gruas, deri tek udhkryqi Paloma Bianca. Ata porositën qytetarët që t'i respektojnë masat anti-Covid, mbajtja e maskës dhe ruajtja e distancës. Autoritetet kanë marrë disa vendime të reja rreth çështjes së pandemisë në vend. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipshe njoftoi se do të shkurtohet koha izolimit 10 ditë tek personat asimptomatike. Gjithashtu ka deklaruar se gjendja është stabile, ndërkohë që ka thënë se po përgatiten për muajt e vjeshtës, ku sipas tij parashikohet që situata mund të komplikohet. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipshe tha se gjendja me pandeminë është stabile. Në lidhje me kapacitetet spitalore, ai tha se në mënyrë të dukshme është ulur numri i pacientëve të pranuar në spital.
Edhe pse gjendja është stabile, Filipçe tha se ata në mënyrë intenzive po përgatiten për muajt e vjeshtës, ku sipas tij parashikohet që situata mund të komplikohet. Disa herë kam thënë se duhet të përgatitemi për skenar më të qi, por besoj se nëse respektojmë masa preventive, bartjen e maskave, distancën dhe higjienën, këto skenar mund të parandalohen dhe të mos ndodh. Është më rëndësishme të mbrohemi vetë nga ky virus, por edhe nga viruset tjera, me këtë të ulet presioni ndaj spitaleve. Filipçe tha se sektori shëndetësor në bazë të gjendjes epidemiologjike do të kthehet në normalitet. Ai tha se do të shkurtohet koha e izolimit 10 ditë tek personat asimptomatik. Në seancën e sotme të Komisionit për Sëmundje Infektive kemi miratuar edhe një protokoll të ri për lirim nga izolimit pacientëve. Më nuk do të jenë të nevojshme testime kontrolluese. Protokolli i ri bazohet në analizat të qendrës në Akademinë, rekomandimit të OBSH-s dhe Qendrës Europiane të Kontrollit dhe Parandalimit. Filipçe tha se personat e kontaktit të drejtë për drejtë me pacientët e diagnostikuar pozitiv me koronavirusin do të vazhdojnë të mbeten në izolim për 14 ditë. Pacientët me simptoma do të vazhdojnë të qëndrojnë në izolim 20 ditë. Ministria e Shëndetësisë informon se në 24 orët e fundit janë kryer 1742 teste, prej tyre 130 kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Për rasteve të reja, 40 janë regjistruar në Shkup, në Tetov 13, në Gumanov 3. Sot, Instituti i Shëndetit Publik regjistron 152 pacientë shëruar, ndërsa si rezultati komplikimeve nga virusi COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, jetën e kanë humbur 2 pacientë. Njëri është nga Shkupi 70 vjeçar dhe tjetri nga Shtipi 75 vjeçar. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë është 1200, në fakt 12970 i të shëruarve, 9513 i të vdekurve, 549 dhe aktualisht numri i rasteve aktive në vend është 2908. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka thënë të martën se është shqetësuar që përhapja koronavirusit është duke u regjistruar në mesin e personave të moshave 20, 30 dhe 40 vjeçare, shumica e cilve nuk kanë qenë të vetëdijshëm se kanë qenë të infektuar, çka përbën rrezik për grupet e ndjeshme. Zyrtarët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë kanë thënë këtë muaj se shifrat e të rive të infektuar janë rritur në nivel global, duke rrezikuar kategoritë e ndjeshme të shoqërisë në gjithë botën, duke përfshirë të moshuarit dhe të sëmurët. Epidemia është duke ndryshuar, ka thënë drejtori i OBSH-s për rajonin e paqësorit Takeshi Kasaj. Personat e moshave 20, 30 dhe 40 vjeçare janë duke përhapur virusin. Shumica as nuk janë të vetëdijshëm si janë infektuar, ka thënë ai. Rritja e numrit rasteve të reja ka shtyrë disa shtete të rivendosin kufizimin në lëvizje, ndërkohë që kompanitë janë në garë për gjetjen e një vaksine për virusin që ka shkatruar ekonomitë. Ka lënë të vdekur më shumë se 778.000 persona dhe ka infektuar mbi 22 milion njerëz në nivel global. Autoritetet finlandeze kanë njoftuar se kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 edhe 12 udhëtarë që kanë fluturuar nga aeroporti i Shkupit në qytetin Turku. Ky është grupi i dytë i personave të prekur, pasi që në dy fluturime të mëhershme kanë rezultuar pozitiv 31 udhëtar. Autoritetet finlandeze kanë njoftuar se janë duke shqyrtuar mundësitë për të vendosur masa kufizuese. Edhe 12 udhëtar të cilët kanë udhëtuar me fluturimin e së shtunës me Wizz Air nga Shkupi në Turku në Finland kanë rezultuar pozitiv në COVID-19, njoftojnë autoritetet finlandeze. Në fluturim ka pasur gjithsej 115 pasagjerë, prej të cilëve 95% janë testuar. Të gjithë udhëtarëve u janë lëshuar urdhra të shkruara për karantinë shtëpiake, që do të mbikëqyren nga autoritetet lokale. Ky është fluturimi i tretë me radhë në destinacionin Shkup-Turku, në të cilin janë zbuluar udhëtar pozitiv me COVID-19. Në fluturimin e parë më 8 gusht, pas testimit vullnetar të të gjitha atyre që mbëritën nga Shkupi, pozitiv ishin 26 persona, ndërsa në fluturimin e dytë me 11 gusht, kishte 5 persona pozitiv. Gjithsej, deri më tani në 3 fluturimet janë regjistruar 42 raste të koronavirusit. Pjesa më e madhe udhëtarëve në të tre fluturimet kanë qenë me dokumente udhëtimi të Kosovës dhe Finlandës. Autoritetet finlandeze nuk sqaruan detaje për gjendjen shëndetësore të të infektuarve dhe se sa nga ato janë të hospitalizuar, por paralajmërojnë ndryshim të mundshëm të regjimit të udhëtimit me vendet me rrezik të lartë, midis të cilave e përfshin edhe Maqedoninë e Veriut.
Shqetësim për shkak të rritjes së numrit të rasteve të COVID-19 që hynë në këtë vend, shfaqi edhe kryetaria e qytetit turku, Mina Arve. Ajo kërkoi të mendohet për vendosjen e testit të detyrueshëm negativ për të gjithë që hynë në Finland, si dhe kufizimet e tjera për udhëtarët të cilët vinë nga vendet me rrezik. Ministria e punëve të brendshme Maria Ohisalo deklaroi se qeveria kërkon mënyra më efikase që të parandalohet përhapja e koronavirusit. Paralajmëroi se është mundur ndalesë përkohshme e fluturimeve nga vendet me rrezik të lartë me COVID-19, si dhe përpilimin e regjistrit të shteteve dhe grupimit të tyre në zonë të kuqe, të gjelbër dhe të verdhë. Ata që vinë nga zonat e kuqe do të testohen detyrimisht dhe vendosen në karantinë, ndërsa për udhëtarët nga zonat e verdha do të ketë vetëm karantinë. Në grupin e gjelbër janë vendet të cilat në periudhë prej 2 javëve kanë më pak se 8 infektuar në 100.000 banor, dhe për ta nuk do të ketë kufizim për hyrje në Finlandë. Ka rënë në mënyrë drastike numri i qytetarëve që shfrytëzojnë autobuset. Kjo ka ndodhur për shkak të kufizimeve të vendosura për shkak të pandemisë. Në tremujorin e dytë të vitit 2020, transport me autobus kanë shfrytëzuar gjithsej 7.136.000 udhëtar, që në krahasim me periudhën e vitit kaluar është ulur për 64.8%. Siç bëri të ditur Enti Shtetëror për Statistikë, sipas llojit të transportit, numri i udhëtarëve të transportuar me autobus në transportin urban është ulur për 68.6%, në periferik për 56.7%, në atë ndërurban për 74.8%, derisa në transportin ndërkombëtar për 99.7%. Sot u shënua 28 vjetori ditës armatës Maqedonisë së Veriut. Presidenti i shtetit Theo Pendalovski rikujtoi se Maqedonia e Veriut këtë vit u bë antar i 30 i NATO-s, organizatës vendeve demokratike dhe të prosperuara. Ministja e Mbrojtjes Radmila Shegerinska theksoi se me antarësimin në NATO, Maqedonia e Veriut është rrethuar nga aleatë të cilët ndajnë vlerat, shpresat dhe aspiratat me vendin. Shefi i shtabit të përgjithshëm general lejtenant Vasko Gjurçinovski, duke përmendur se sot shënon 28 vjetor në lindjes armatës, vitin e parë si antar e plotë NATO-s, tha se antarësimi është përfitim dhe privilegj i çdo shoqërie demokratike. Kanë rinisur punimet në rrugën që lidh Kosovën me Malin e Zi dhe që u pezulluan me vendim të kryeministrit të Kosovës Abdullah Hoti pas ankesave të bëra nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj ka deklaruar se punimet në rrugën Deçan Plav kanë rinisur dje dhe janë duke vazhduar pas ndërprerjes të shtunën. Dje kryeministri Hoti tha se rruga Deçan Plav do të ndërtohet duke respektuar ligjet e shtetit të Kosovës. Sipas Hotit, këto punime nuk do të ndikohen nga zhurmat nëpër studio televizive. Ndërkaq presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić reagoi ndaj punimeve në rrugën që çon nga Deçani në Plav afër manastirit të Deçanit. Siç raportuan mediat serbe, Vučić paralajmëroi që do të kërkojë që të ndalohen përfundimisht punimet në atë zonë. Grupet kryesore politike të Parlamentit Evropian kanë konfirmuar të martën se nuk e njohin Aleksandar Lukashenkon si president të rizgjedhur të Bielorusisë dhe atë konsiderojnë si persona non grata në Bashkimin Evropian. Në deklaratën e përbashkët ata konsiderojnë se zgjedhjet presidenciale të 9 kushtit nuk ishin as të lira, as të drejta, ndërsa sipas tyre raportet e besueshme tregojnë për një fitore të liderës opozitare. Deklaratën e përbashkët e kanë nënshkruar shefat e grupit të Partive Popullore, Socialdemokratëve Liberalëve, të grupit të gjelbërve si dhe konservatorëve dhe reformistëve europianë. Një tërmet me magnitud 6.7 balë të ronditi Filipinet njëftoj qendra geologike e shteteve të bashkurat Amerikës. Si pas agjensisë, epicendra e tërmetit ishte 60 km në juglinde të qytetit Masbate në rajonin Bicol dhe në një thellësi prej 10 km. Nuk është lëshuar asnjë paralajmërim për tsunami. Filipinet shtrihen në unazën e zjarrit paqësorit, një harkë i shkarjeve përreth oqeanit paqësor ku ndodhin shumica e tërmeteve të botës. Një tërmet me fuqi prej 7.7 ballë të Richterit vrau gati 2.000 njerëz në veri të shtetit në vitin 1990.
Kishe të ranga sporti, ju falenderoj për momentin, bashkë miru pafsh. Mbyllim këtu edhe këtë edicion të ndryshuar shikues për të takuar edhe një herë me lajmet e fundit të ditës në orën 21:55. Mbështetje atë.